Lëzër, Allahu i lartë madhëruar në një ajet kuranor thotë, wa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha katiran. Allahu xhelal xhelaluhu këtë ajet thotë në të dërguarin e Allahut ka një shembull të mrekullueshëm. Për atë që shpreson tek Allahu dhe ditën e fundit dhe e përmend Allahun shumë. Lëzër, profeti alayhi salatu wasalam, jeta e tij, vepra e tij dhe fjalët e tij janë shembull ose modeli i besimtarit. Neve sot ndodhemi në muajin e parë të vitit hënor, që është muaj Muharram. Pra që do thotë, ky muaj sipas kalendarit që konsiderohet kalendari hënor ose kalendari hijretit, gjithmonë kur vjen ky muaj, neve na kujton hijretin e profetit alayhi salatu wasalam. Dhe sahabët e nderuar e vendosën kalendarin islam jo në lindjen e profetit alayhi salatu wasalam, por në emigrimin e profetit sallallahu alayhi wasalam, në bërjen e hijretit. Sepse në emigrimin e profetit alayhi salatu wasalam do të thotë erdhi një epokë e re, u ndërtu një shpresë e madhe për njerëzimin dhe e vazhdon dhe do të jetë deri në ditën e kiametit. Dhe për këtë arsye sahabët e nderuar vendosën kalendarin hënor duke e nisur me vitin ose me muajin e parë të vitit të hijretit, që është muaji Muharram. Dhe ky muaj gjithmonë na kujton hijretin e profetit alayhi salatu wasalam, emigrimin e tij. Po çfarë do thotë fjala hijret? Në gjuhën arabe thonë dietarët se në fjala hijret do të thotë kur njeriu braktis apo bojkoton diçka me trupin e tij, me gjuhën e tij dhe me zemrën e tij. Pra nëse ti largohesh apo bojkoton diçka me trupin tënd, me gjuhën tënde ose me zemrën tënde. Kurse në terminologjin fetare islame, fjala hijret do të thotë ku njeriu braktis vendin e mohimit, ose kur njeriu braktis njerëzit e këqij, ose kur njeriu braktis veprat dhe veset e këqija. Ky do thot hijret. Pra njeriu bojkoton braktis, largohet prej këtyre që ne i përmendëm. Realisht hijreti është një nga adhurimet e këtij besimit ton. Ky adhurim nuk është se e bëri i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, por ka qenë para profetit sallallahu alaihi wasallam. Që në kohën e Ibrahimit alayhi salatu wasalam, i cili e kishte pjesë të adhurimit të tij, për Zoti xhelel xhelalu na tregon kur Ibrahimi pati diskutim dhe debat shumë të ashpër me popullin e tij dhe ata e përsekutuan atë, Ibrahimi tha inni dhahibun ila rabbi se yahdin, un do të shkoj tek Zoti im dhe ai do të më uzoj. Dhe emigroi sepse në atë vend ata e përsekutuan. Dhe Ibrahimi alayhi salatu wasalam iku nga vendi i mohimit dhe shkoi për drejt vendit të besimit. Dhe Ibrahimi alayhi salatu wasalam i ndau pasardhësit e tij. Disa i vendosin Sham në xhamin Aksa, kurse disa tjerët i vendosin në Hijaz, në vendin e shenjtë në Kabe. Pra le thot Zoti xhelel xhelaluhu kur Ibrahimi u lut Zoti xhelel xhelaluhu me këtë lutje: Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayra dhi zar'in 'inda baytika al-muharram. O Zoti, i vendosa pasardhësit e mi në një lugin që s'mbidhet asgjë, po në vendin tënd të shenjtë, pra në shtëpinë tënde të shenjtë, o Zot. Pra që do thot se Ibrahimi vendosi njerëzit në Kabe, kështu dhe profeti alayhi salatu wasalam emigroi, ose ky emigrim u vendos edhe si legjislacion dhe adhurim në besimin ton. Dhe profeti alayhi salatu wasalam i urdhëroi sahabët në fillim, në zanafillin e tij, kur ata po përsekutoheshin nga Mekasit, i urdhëroi ata që të shkonin në Abisini, në një vend të krishterë, ku mbreti i tyre ishte i drejtë. Dhe profeti alayhi salatu wasalam i urdhëroi sahabët që të emigronin në këtë vend, sepse kishin liri për besimin e tyre. Dhe ndodhi dy herë emigrimi në Abisini, derisa Allahu xhelel xhelaluhu ja vendosi dhe profetit alayhi salatu wasalam për shkak të përsekutimit të tepruar, të theksuar dhe të rënd që po ndodhte në Medinë. Atëherë Zoti na tregon neve kur profeti alayhi salatu wasalam i lut Zotit duke thënë: wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Fa o Zot, më shpjer në një hyrje të sinqertë dhe më nxirr nga një vend
të drejtë, pra nga një vend të sinqertë. Pra o Zot, më nxirr nga një vend i tillë dhe më vendos në një vend të sigurt dhe më jep prej teje o Zot forcë dhe pushtet që unë ta përhap këtë besim. Pra kjo është logjika. Dhe Zoti Xhelu Xhelalu urdhëroi profetin Ali sallallahu alajhi wasallam që të emigrojë për Medinë. Ai emigroi bashkë me shokët e tij, me sahabët e nderuar. Dhe me njëherë të gjithë filluan të emigronin për në Medinë duke i braktisur pasuritë e tyre, shtëpijat e tyre. Pra ata emigruan jo për një jetë më të lumtur. Ata emigruan jo për një jetë më komode, por ata emigruan për të ndihmuar Allahun dhe dërgumin e tij. Ata emigruan për të ndërtuar një shtet i cili do të jepte shpresë botës dhe realisht ja realizoi. Dhe sot ne e kemi atë model për mbar njerëzimin deri ditën e fundit. Dhe këta njerëz të cilët sakrifikuan, padyshim se ata do të jenë njerëzit më të mirë në fen tonë, të cilët braktisën familjet e tyre, braktisën pasuritë e tyre, braktisën çdo gjë vetëm për ndihmuar Zotin dhe profetin alayhi salatu selam. Pra le thot profeti alayhi salatu selam, la tanqati al hijra hatta tanqati at tauba. Thot profeti alayhi salatu selam, nuk do të ndërpritet kur hijreti ke ky umet derisa të ndërpritet pendimi, pendesa. Dhe nuk do të ndërpritet pendesa derisa dali dielli nga perëndimi, thot profeti alayhi salatu selam. Pra që do thot se hijreti është një obligim për ata njerëz të cilët përsekutohen në vendet e tyre për shkak besimit dhe nuk kanë mundësi që ta shfaqin besimin e tyre, atëherë bëhet detyrë dhe obligim për ata njerëz të largohen nga i vend i keq i mohimit dhe të shkojnë në një vend të besimit të cilët kanë mundësi që të shprehin dhe ta shfaqin besimin e tyre. Lizer, thot profeti alayhi salatu selam, thot Zoti Xhelu Xhelaluhu për ata njerëz të cilët e bëjnë i veprim të tillë për hatër të Zotit, thot wa men yuhajir fi sabilillah yajid fil ard muragiman kathiran wa si'a. Thot ai i cili emigron për hatër të Zotit, ai i cili emigron për besimin e tij, për të ruajtur besimin e tij, ai do të gjejë në tokë, thot Zoti Xhelu Xhelaluhu, vende ku ai do të ruaj besimin e tij dhe do të gjejë dhe mirësinë dhe begatin për Allahu Xhelu Xhelaluhu, sikurse e gjetën sahabët radiyallahu anhum. Prandaj thot profeti Ali, thot Zoti Xhelu Xhelaluhu në ajetin kuranor, walladhina hajaru fillahi min ba'di ma dhulimu lanubawwi'annahum fid dunya hasana. Ata të cilët emigruan për hatër të Zotit, pasi u bë atyre padrejtësi për shkak besimit, ne thot atyre do t'i japim të mira në këtë botë, kurse shpërblimin e madh ata do ta kenë botën e përtejme, nëse ata do ta dinin. Alladhina sabaru ala rabbihim yatawakkalun, ata të cilët duruan dhe tek Zoti tyre mbështeten. Sepse të bësh një emigrim të tillë do durim. Të largohesh prej vendit ku ti je rritur, je zhvilluar, je edukuar etj, po për hatër të Zotit largohesh për këtë besim, Allahu Xhelu Xhelalu nuk do ta humbi kur mundin e këtyre njerëzve të cilët emigruan për të ruajtur besimin e tyre. Lizer, nga llojet e emigrimit ose të hijretit, djetarët nga të regojnë se konsiderot edhe braktisja ose largimi prej mëkateve dhe veprave të shia. Pra që do thot, njeri u braktis mëkatet, braktis mohimin, shirkun, kufrin, hipokrizin, apo të gjithë veprat e kia dhe veset e kia, të konsideron prej lojet e emigrimit ose të lojet e hijretit. Thot profeti Ali Salatu, thot Allahu Gjeli Gjelalu i thot profetit Ali Salatu Selam Kur'an, war rujze fehgjur, dhe të keqen braktise, por ka ardhë gjuhën arabe fehgjur, do më thamë prej hijgjeres, pra ti të keqen bojkotoje, largoje, braktise, ik prej saj, pra mos u bëp kur pjesë e të keqes, pra që do të thotë se ka thënë komendatorat se kjo e keqe, që Zoti e urdhëron profetin Ali Salatu Selam ka për qëllimin mohimin, paganizmin, besimet e kota, po gjithashtu futet edhe veset dhe mëkatet, veset e këqija dhe mëkatet që mund të bëjë njeriu. Për ne dhe Allahu Gjellë Gjellalu e urdhëron profetin alayhi salatu selam me këtë gjë. Mi hadith profeti sallallahu alayhi wasallam thot, el muslimu men selima el muslimune min lisani wa jedi, u el muhajir men hegjera ma naha Allahu anhu. Thot muslimani vërtet, është e i cili të tjerët janë të sigurt prej ti nga dora dhe gjuha. Pra muslimani vërtet është kur të tjerët janë të sigurt nga gjuha dhe dora e ti. Pra që të thot, as me gjuhën dhe as me dorën nuk i domton askën. Pasaj thot profeti alayhi salatu wasalam, wal muhajir men hajara ma naha Allahu anhu. Muhajir do thot ai njeriu i cili braktis atë që Zoti e ka ndaluar.
Ky është muhaxhir I vërtet, ai I cili Allahu xhele xhelalu kur ja ka ndaluar haramin, ai distancohet dhe largohet prej saj. Prandaj çdo veprë e keqe apo çdo vesë I keq, qofshin të ushqimet, pirjet, veprimet, fjalët, të gjithë këto që janë të qija njeriu e braktis dhe nëse e bën për hatër Zotit, ai konsiderohet nga muhaxhirët, pra ata njerëz të cilët e braktisën të keqen dhe u drejtuan Zotit xhele xhelalu. Gjithashtu përmendin dietarët se nga llojet e hijretit është kur njeriu bojkoton mëkatarët ose shokët e qi, ata të cilët e nxisin atë për tek e keqja. Ai I cili bojkoton këta hipokritë të cilët I fusin dyshimin besimin e tij. Ai I cili I bojkoton ata njerëz të cilët ja servirin haramin dhe ja zbukurojnë atij me qëllim që ai trashëgazet të devijojë dhe të humbi prej besimit të tij. Prandaj Allahu xhelle xhelaluhu kur na thot në ajetin kuranor thot wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamilan I thot profetit alayhi salatu wassalam duro ndaj fjalëve të tyre pra të këtyre jo besimtarëve apo hipokritëve thot duro ndaj fjalëve të tyre dhe largohu nga ata në mënyrën më të hishme pra duke u larguar prej tyre duke u distancuar atyre në mënyrën më dinjitoze dhe më të hishme dhe duke mos u bë pjesë e mëkatit apo e kësaj shoqërie të keqe që ato ndodhen. Prandaj dhe Zoti xhele xhelalu urdhëron jo vetëm profetin Ali sallallahu alajhi wasallam, por çdo besimtar I cili largohet prej shoqërisë të keqe, që ja servirin të keqen dhe orientojnë atë vetëm tek e keqja, nëse ai largohet, bojkoton ata, edhe I konsiderohet tek Zoti një muhaxhir, një muhaxhir I cili ka larguar të keqen, ka larguar dhe është larguar prej shoqërisë të keqe. Elusim Allahun e lartë madhëruar që të na falë gjënat tona dhe elusim Allahun xhele xhelaluhu që na e rëndoj peshorën e veprave të mira tek ai. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم لسائر المؤمنين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم